Mungesa ujë të pishëm vijon të një problematike vjetër në fshatin Golem të Bashkisë Shkodër. Prej disa vitesh banorët të kësaj zone përballen me një problematikë të tillë dhe nuk ka pasur asnjë ndërhyrje për këtë banorë shprehnë revoltuar për televizion Rzafa. Ujë të pishëm e kanë qitë tubat para 5 viteve. E lësët nuk ekziston as pak. Sepse është ajo punë nuk e di. Fillon nga Gucinja se ku merrën atje, edhe i kanë qitë tubat. Tubat janë ujë skena. Se si bëhet kjo punë nuk e di. Mirë kimë kanë ujë. Ajo për verë për dimë ujë të pishëm është të detyrueshëm. Na kena ujë pusa, ujë të pusa për zotin ja në gup me ta. Kush nuk merr masa për këtë punë, zgjidhja për punë se sa bota si bëhet kjo punë. Pa shkollë hiç. Pa shkollë. Kurri he, s'kena pas. I në bënë janë kësë, në drejtori. Kuj me i bënë, kuj dekën e dërsh. A për në prysë dhe më stash më dherë që i vjen e i dzeti? Po s'kena, kur farë ujit në? Ja, s'kena për zotë rastë, u shte këmë arë tash 5 vetje. Një atë jo, afer vërezave e kom, pas kanë për ujit pishë më sanë. Sa për në prysë? Edhe këto në kanë, e kanë hu për leta. Po t'jo problem si sa, anë apim ujit pusit. Tash atë, mirë fërë t'ujit e pusit. I vetë një bërin për ujnë e pishën për këto banor, janë pusë që janë hapur nga natyre, por një situatë tjilë nuk mund të vjoj kështu për shumë kohë.